me beqërsinën do të kemi edhe pamje të drejtë për drejta, ndërkohë bën si të duken pamjet, fakti që në vetëm pak metra ndahen mbështetësit e Tiranës, ata që mbajnë radhë për të hyrë brenda në sallë dhe përballë tyre protestuesit të organizuar, madje një nga organizatorët tha që është Tirana që na ka përzën nga Shqipëria dhe sot vjen të na takojë. Jo, është pamje normale. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fuqia e protestës është ajo që përbën bërthamën e shtetit dhe mund vjen mirë që shqiptarë amerikanët e kanë kuptuar. Mbase është për zotrinë duhet të di historinë e tij që të që të gjykoj. Por të jemi ndershëm ashtu si çdo shqiptar, patjetër që do zgjidhë jetën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës para jetës në Shqipëri dhe kjo pjesë patriotizmit falës që bëjnë disa njerës, për mua është pak e tepruar. Ndërkohë që është për të vlerësuar protesta e tyre, për dhe një farë mënyre për mua të regon që shqiptarët Amerikës ngelin ashtu si që kanë qenë me dekadat tërë, që janë të grupuar në disa grupazhe, dhe ne kemi parë këtë për shumëllë, qëse mba një mëndë edhe në vizitën në fundit që bëri sekretare ku vendi, zonja Nikoli, dhe atje pati për plasje brënda 1000 disit brëndëshëm ku njerëzit duhet të dëgjonin se qëfar thoshte kretarja ku vendit dhe të përbaleshin realisht me realitetin që jasite nga Shqipëria dhe ma ditë ja thonin sy. Dhe ta preferuan më shumë që ta pengonin të fliste se sa... Por me gjithë të përëthem dhe njerë, më përqen protesta, shikoj për shumëllë edhe banderola për zotin Trump dhe tjera. Kjo të regon dhe të ndarjen... Po kështë dhe flamu i të partiz demokratike, eh? Kjo të regon dhe të ndarjen e madhe të shqiptarve atje, të më thënë për demokratët dhe republikanët. Por të them një element, dikur diaspora e Shtetit Bashkuarat Amerikës, ka që një element që përbashkonte në Shqipëri dhe një element që Shqipërinë e kam bajtur gjallë, jo thjesht për burime financiare, për dhe për mënyrën se si ata kam për cjeli ide nga ky shteti madh i fuqishëm, dhe emisarët e ndryshëm që kanë sjellë në vendin tonë për të bërë ndryshime. Fatkesisht një pjesë atyre nuk mundën të jetonin dot politikës shqiptare, këtu kam në mendje vitet para luftës dytë botërore, ndërsa ajo që ndodhi pas në edim, do në thëmë, Kornica do vdiste në vitin 21, po thoi se i brektisur Fanoli, i cili bëri disa kritikat zbeta ndaj regjimit, po nga në tjetër mundi që edhe të bënte letra falenderimi për regjimin, arriti thjesht bënte një jetë duke u kushtuar më shumë gjërave të veta se sa politikës. Pasaj element tjerë ju e dini që ka qenë një diaspor vazhdimisht shumë heterogene, ku bënte pjesë emigrantët politik, disidentët që shkonin nga ish Jugoslavia, dhe personazhet të ndryshëm të cilët kryesisht prevalonin për pjesën ekonomike. Me po mendoj që ky sloganin që thuhet që na përzuri nga Shqipëria për në Amerikë, nuk besoj se qëndron. E kuptoj. Ka shqiptarë që mbajnë radhë për të futur në sallën ku Rama do të mbajë takimin, ndërkohë që zoti Balla ka qenë prej ditësh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i ngarkuar për çështjet e diasporës para zgjedhjeve të 2025-s. Është marrë me organizimin në mendimin tuaj për të ditur se çfarë komuniteti shqiptar kemi ne në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta ndryshe nga pjesa tjetër e shqiptarëve në Gjermani, kur ama pritë të shkojë, në Britania, apo edhe në Athinë, Milano, ku ka qënë më herët, të paktën ekonomikisht shqiptarët e Amerikës, besoj se janë shumë më mirë. Nuk e besoj. Jo? Për arsye në vetme që vetë shteti Amerikanë në kohën që po jetojnë, nuk është më në kulmet e lulëzimit ti ekonomik. Dhe ju e dini që shqiptarët e sotën, nuk është se po gjenë një truall ku kërkohesh fuqi punëtore kështu. Amerika gjithmonë kërkon fuqi punëtore, është një shtet që e kërkon fuqin punëtore. Por duke ardhur koha, është bërë gjithmonë më e vështirë pjesa integrimit të shqiptarëve. Dhe
unë për shumë jam shumë krenar për ata shqiptarë, jo vetëm që kanë bjetuar, për që kanë arritur stadet larta në fushat ndryshme. Shumull, këtu kemi zonjën e cila... Më lejo vetëm pak, e kemi me zë, zotrin që po fletë në këto me... Me protestusin, e janë qora. Sdoan të shikoj, se që përë Shqipëri, dila... Kështë një pjesë marsi këti takimi... është një pjesë marsi këti takimi i cili ka ardhur të mbështesi e diramën... Dhe ka ardhur dhe të takohet me... Zotin Sina, mund t'i pyesni, kanë marrë një ftesë për të qënë sot në eventin në takimin me ramën? Jo kënë një marrë ftesë për t'ali për të qënë sot në të takim... Qa ftesë e mërë, erda se desha, dëshëroj t'vi. Po, se i këtë nga Shqipëria? A, su da aldishe, pyetje. A, hajba. Si pëse ika? Pëse ika nga Shqipëria? Do shkoj. Shkoj vit për vit. Shumë bukur. Je, shumë bukur. Shqipëria brillante. Ja pa, kë ishte një nga ta që mërë pjesën këte protest. Nevoj për ftesë shqiptarët që do të marrin pjesë sot. Kanë dimu shqiptarë kur vinë nga Amerikë, të gjithë i kanë dimuar. Ka punu nga zetën i liria. Dakord, dakord. Ka punu për ju, kemi ardhë nga Shqipëria. Dakord, me sa duket nuk ka... Po, kontradiktat mes shqiptarëve dhe si politike. Po, ashtu si që thati ju pak më parë. Edhe për gazetarin. Ata mund të pyesim, ju pse merë një pjesë në këtë takim? Pse keni ardhë sot? Dakord, janë edhe të rinja ta që marrin pjesë. Kush mërë pjesot në këtë takim me Tiranën në mendimin tënë? Se shohim mosha nga më të ndryshmet, ata që ndoshta jetën e kanë nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo ato që së fundmi mund t'jenë zhvendosur? Shtresot ndryshme. Shtresot ndryshme, sepse është më letë të dëgjosh. Përshohim edhe video nga sala brënda, nga drejtuesi politiki diasporës, Zoti Balla, pamjet e brendshme të salës, ku do të mbahet edhe takimi me Edi Ramën. Po, Zoti Andoni, ndjes për ndërprerjet e herë pas hershme. Pa tjetër, është më mirë të dëgjosh në burimin e parë, kryeministrin e vendit tënd, dhe pastaj të dish se çfarë të thuash, dhe shqiptarët e Amerikës janë të tillë që në kohë, në vende, në mënyrë të caktuar, kanë ditur të tregojnë vendit tonë qëndrimin e tyre. Sesa normalisht unë vlerësoj dhe pjesën tjetër të protestës, po mënyrën e artikulimit të disa njerëzve nuk arrit që ta kuptoj. Shqiptarët ka nevojë edhe për modele proteste, madje protesta që bëri opozita që bëri pak ditë më parë në Strasburg, ishte nga ato momentet shumë shpresëdhënëse për opozitën shqiptare, po dhe për publikun që normalisht të shikojmë shfaqje të tilla. Sepse kjo është diçka jashtëzakonisht e madhe për ecurinë e demokracisë tonë. Por shikojmë në pamje tuaj këtu mënyrën se si vepron policia amerikane dhe shikoni individët shqiptare se si përballen. Mendoni një situatë të njëjtë në vendin tonë, në qoftë se një polic i zakonshëm i vendit tonë, i vendit të tyre, të origjinës, të thoshte që kujdes, mos e shu. Do e fyenin, do e bënin gjithë shka. Shikoni sa të disiplinuar janë para. E kjo nga të regon një problematik shumë të madhe, që neve jemi shumë të përullur para të huajve, dhe jemi shumë të egrë para tanve. Personalisht për e them dhe njërë që e vlerësoj protestën, po jo protestën për protest. Shqipëria ka nevoj për protestat vazhdushme dhe për modele protestash, sepse këto e shëndoshin demokracinë. Por në qofë se ti organizohesh, ti esh nga partit këtu për të sjedh një mesaj, ti më shumë po jep oksigen, Zotit Rama. Dhe ne që jemi në Shqipërinë e dim shumë që Zotit Rama po përfiton dhe nga këto. Të them një element. Shumica opozitës, më vjen keqë të them, nuk arin të kuptojnë Shqipëri që protesta e tyre quhet pozitivitet për Zotit Rama. Sepse jepë mundësit protestojnë, të bëjmë protestat ndryshme, të ngrenë zërin dhe tjera. Kuptohet, një listë do në thotë, po njerëzit që janë në burg. Atëre, kjo është pytja që tja kërkon opozitës. Falë atyre njerëzve, ti duhet të regosh realisht klasin asaj që përfajson. Po mendoj që në ditët në vazhdim, me
situatat që do jenë para Zotit Berisha dhe Zotit Meta, unë shpresoj shumë që forcat e brëndshme, sidomos ke partia demokratike, sepse partia lirise shikoj që ka marrë goditë jashtëzakonisht madhe, do din të gjenë një rrugë jashtë kësaj mendësie që është deri tani ku drejtimin e partisë demokratike e bëjnë vetëm pak njerës dhe gjua që përdorin ata është gati një gjuhë shumë arkaike për të ardhmen e shqiptarëve. Por, do të shikojmë, ndërkohë që do ishim shumë të interesuar në fakt të dëgjonim mesazhet që do sjellë sot Zoti Rama. Uh-huh. Nuk besoj që do ketë mesazhe të jashtëzakonshme përpos atyre që ai ditë artikuloi shumë mirë për bashkimin, për Shqipërinë që ka ecur, ka një bonus shumë të madh në ditët e fundit që ne dy e dimë shumë mirë që është hapja e kapitullit të parë dhe madje me këto ritme që ne dim prapë administrata e on ka probleme, për ju shprëntuar që në dhjetor të hapet dhe një grup kapitush të tjerë, normalisht kjo është pozitivitet për vëndi. Nga Tirana nuk pranoj të komentoj vendimet apo çështjet e drejtësisë, mendon që arrestimin e Metës, Berishën, apo ndoshta edhe të tjetë për balë drejtësisë do t'i komentoj sot në New York? Jo, besoj që do shkojë. Jo. Dhe ju e dini se cili është problemi tash kryesor për opozitën në mendimin tim. Problemi më i madh është që ekzekutivi shqiptar, për qoftë edhe në parlamentin shqiptar, ata nuk përfillen. Madje u duhet në disa momente që të arrinë në akte ekstreme për të dukur që ata përfillen nga parlamenti jonë, por ndërkohë nga parlamenti jonë kanë marrë vetëm dëshkime jashtëzakonisht të ashpër. E kjo unë mendoj që është një nga fajet më të mëdhatë të Zotit. Jo gabime, për fajet më të mëdhatë të Zotit Rama dhe gjithë enturajit, ku këtu fus edhe kryetarën e re të kuvendit, sepse opozita, si do që tjetë, çfarë do niveli që të ketë, përfaqëson demokracinë shqiptare. Në mendimin tim, jo vetëm i duhet lënë vend, jo vetëm duhet të dëgjohet, këtu në vendin tonë nuk dëgjohesh, ashtu se nuk dëgjohet Zoti Rama nga kundërshtarët e vetë, për në rastin tonë opozita është me mjetet kufizuara.